Le të zgjidhni tani këtu shtrim. Ndërtoni grafikun e funksionit A, y baras me x plus 3, B, y baras me x minus 4. Mirë, të ndërtojmë grafiket e këtyre dy funksioneve. Shnojmë këtu zgjidhje. Me një sistem borçesh, sistem këndrejtë, koordinativ, x o y. X o y. Dhe bëjmë ndarjen e moshteve. 1, 2, 3. Edhe këte 1, 2, 3. Edhe këte nga nga tjetër. Minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. Po kështu dhe këte. Minus 1, minus 2, minus 3, e tjera. Tani, për të ndërtuar grafikun e funksionit y baras me x plus 3, pra marrim këtë parën, A, y baras me x plus 3, ne mund të veprojmë në këtë mënyrë. I japim x-it vlera dhe gjejmë vlerat për katëse të y-it edhe ndërtojmë një tabelë. Dhe vëmë re që grafiku i këtij funksionit është si një vijë drejtë. Mirë po, për të ndërtuar vijën e drejtë mjafton të gjejmë dy pika. Po për dy pika kalon një dhe vetëm një drejtë. Kështu që mjafton të gjejmë dy pika. Dhe si rregull është më mirë të gjejmë pikat ku grafiku pret boshtet koordinative. Atëherë, në boshtet koordinative po e pret boshtin e y-eve. Boshtin e y-eve, grafiku e pret atje ku është x i 0. Atëherë, japim x i vlerën 0, pra x i baras me 0, dhe gjejmë vlerën përkatëse për y-in. Atëherë, y i baras 0 plus 3. Pra në vend të x i vend 0. Atëherë, y i baras me 0. Me 3, fali. Y i baras me 3. Bëjmë një tabelë. Vendosim në rishtin e sipër të tabelës vendosim vlerat e x-it dhe në rishtin e poshtëm të tabelës vlerat e y-it. Pra thamë, kur x ishte 0, y-i na doli 3. Tani, i japim y-it vlerën 0. Po tjetë y-i 0 do të thotë ky x plus 3 i baras me 0. X plus 3 baras me 0, që këtu dhe që x i baras me minus 3. Pra, me fjalë tjera, kur y ishte 0, x ishte minus 3. Atëherë, dy pika grafiku janë këto. Pika A ta quajmë me koordinata 0, 3, edhe pika B me koordinata minus 3, 0. Abscisa vendoset e para, minus 3, 0. Ti ndërtojmë këto. Atëherë pika A me koordinata 0, 3 është kjo këtu, pra x i 0, y i 3, është kjo pika këtu. Është pika A. Pika B me koordinata minus 3, 0, minus 3, 0 është kjo, pra abscisa është minus 3, ordinata, pra janë pika ku grafiku pret boshtet koordinative. Atëherë bashkojmë këto dy pika dhe formohet një drejtës. Pra një vijë drejtë. Kjo drejtës është grafiku i këtij funksioni y baras me x plus 3. Y baras me x plus 3. X plus 3. Në të njëjtën mënyrë, ashtu si ndërtuam grafikun e funksionit y baras me x plus 3, mund të ndërtojmë edhe grafikun e funksionit tjetër, y baras me x minus 4. Y baras me x minus 4. E pastrojmë këta.
pastrojmë këtë. Sistemin e poshtëve po e mbajmë me që kemi këtë, të mos bëjmë një sistem tjetër, ose edhe mund bëjmë një tjetër, s'na kish asnjë punë. Atë i plësojmë këto vendet ku i pastruam. Atëherë marrim tani funksionin y baras me x minus 4. Pra edhe kë, grafiku i këtij funksioni është një vije drejtë, pra i drejtës. Gjejmë pikat ku kjo drejtëse pret boshtet koordinative. Boshtin e ordinatave. Boshtin e ordinatave pret atje ku x-i është i barabartë me 0. Atëherë x-i baras me 0, gjejmë y-in. Y-i do të jetë 0 minus 4. 0 minus 4 bën minus 4, pra y-i baras me minus 4. Atëherë ndërtojmë tabelën. Vlerat e x-it edhe vlerat e y-it. E thamë x-i 0, y-i minus 4. Tani, i japim y-i vlerën 0. Po t'jetë y-i 0, do të thotë x minus 4 baras me 0. Pra x minus 4 baras me 0. Që këtu del x i baras me 4. Kalojmë 4 andej, del x i baras me 4. Atëherë gjetëm dy pika grafiku. Njëra 0 minus 4 edhe tjetra 4 0. 0 minus 4. Minus 4 është këtu. Në boshtin e y-in, kjo është atëherë njëra pikë. 0 minus 4. Kurse 4 0, pika 4 0 është diku këtu, 4. 1, 2, 3, 4, 5, mund vazhdojmë. Dhe i bashkojmë tani këto dy pika. Këto dy pika që tjetër. Me anë e një vizore dhe formuar një drejtës. Kjo drejtës është grafiku i funksionit y baras me x minus 4. Pra, kjo drejtës këtu. Është grafiku i funksionit y baras me x minus 4. Pra, funksionet e kësaj forme, y baras me x plus a, grafiket e tyre janë vija të drejta, ose drejtësa. Pra, kaq në lidhje me këtë ushtrim.